Bashkimi Evropian mbështet çdo vit me 10 milion euro bujqësinë dhe blegtorinë shqiptare, por paradoksalisht, sektori njeh vetëm rekorde negative. Biznesmen të fuqishëm apo njerëz me lidhje politike janë përfitues të shumave kolosale që i injektohen përmes skemës si IPARD. Fermerët e vërtet që kanë prioritet zhvillimin bujqësor më njanohen dhe nuk munden të përfitojnë as nga skema kombëtare. Kush i menaxhon fondet e bujqësisë dhe skema korruptive që gllaboron paratë e fermerëve, duke mbështetur të fortët. Një abuzim galopant që ka lënë në vend numëros sigurinë ushqimore dhe ka bllokuar eksportin e produkteve blegtorale shqiptare. Shqipëria është një vend ku bujqësia dhe blegtoria kanë rëndësi strategjike në rritjen ekonomike dhe punësimin në tërësi. Mungesa e prodhimit vendas u duk qartë se cënon deri edhe sigurinë kombëtare nëse i referohemi situatës së bllokimit të furnizimeve nga lufta në Ukrainë. Në bujqësi, përllogaritet se punësojnë rreth 40% e totalit të krahut të punës në vend. Kjo statistikë është e mjaftueshme për të treguar rëndësinë e investimeve. Në fakt, vit pas viti, investimet që vijnë kryesisht nga Bashkimi Evropian janë rritur, por paradoksalisht, sektori vetëm të kurret. E zhytur në krizë, bujqësia shqiptare mbështetet nga dy skema të mëdha. E para është skema kombëtare, e cila artohet nga vetë qeveria në bazë të politikave të saj. Ajo është një skemë sociale që ka shtrirje të gjerë e synon t'ju jap një dorë fermerëve për të kapërcyer vështirësitë. Për vitin 2022, ajo përfshin 13 masa financimesh me një buxhet prej 25 milion euro. Nëse përfshim këtu edhe mbështetjen prej 5 milion euro për naftën, totali shkon në 30 milion euro. Thëndryshe, fermeri mbështetet me vetëm 0.3% të totalit të buxhetit për bujqësinë, një shumë kjo qeshërake. Për të kuptuar se sa e pamjaftueshme është kjo mbështetje për bujqësinë, mjafton të bëjmë një krahasim me fqinjet. Mesatarja e mbështetjes që japin vendet e rajonit është 40 euro për hektar, ndërsa në vendin ton është vetëm 4 euro për hektar. Vlen të theksohet se nga skema u hoq mbështetja me 6% që për llogaritej të ishte rreth 60 milion. Pra shifrat flasin qartë. Pavarësisht se jemi në një krizë të madhe, mbështetja direkt për bujqësinë ka posuar për gjysmim krahasuar me vitet e kaluara. Përveç se konsiderohet mbështetje lëmosh, skema vlerësohet në tërësi nga fermerët diskriminuese. Ajo vendos limite dhe mbështet fermat me dhi apo dele nga 100 deri në 300 krerë me 12.000 lekë të vjetra për krerë. Jashtë, mbeten fermat e vogla ose të mëdha. Pra nuk ofrohet mbështetje nëse ke më pak se 100 krerë apo më shumë se 300. E njëjta gjë ndodh edhe me fermat e lopëve. Skema ofron mbështetje në vlerën 10.000 lekë për krerë, vetëm për ata që kanë 50 krerë, por jo për ata që kanë më shumë. Ajo që neve na ve në pozitat vështira është guximi që kanë qeveritarët për të thënë që kaq fonde ka. Buxheti i Shqipërisë është paktën 2 fishi i buxhetit të Kosovës. Ne kemi një buxhet prej 4.5 miliard euro, shpenzime rreth 5 miliard euro, Kosova e ka 50% tonin, rreth 3 miliard. Maqedonia prap ka buxhet më të vogël se janë dhe japin shumë më shumë fonde për bujqësinë. Sipas Ministrisë së Bujqësisë, për vitin 2021, kanë aplikuar për mbështetje në skemën kombëtare që administrohet nga ZBR 12.097 fermerë. Referuar të dhënave të tatimeve në Shqipëri, janë të regjistruar zyrtarisht deri në vitin 2021 62.061 fermerë aktiv. Pra në skemën kombëtare, kanë aplikuar vetëm 23% e fermerëve që kanë një NIP aktiv të regjistruar. Kjo edhënë është një tregues i qartë se fondeve nuk ju afrohen dot një pjesë e madhe e fermerëve, duke zbehur besueshmërinë e skemës. Por skema më e rëndësishme është mbështetja që jep Bashkimi Evropian nëpërmjet IPARD. Duke qenë se Shqipëria aspiron të bëhet antare e familjes europiane, BE i paraprinti antarësimi me fonde në bujqësi. Qëllimi është parafrimi i standardeve të prodhimit në Shqipëri me standardet e BE.
Kështu kur të hapet tregu, produktet shqiptare të kenë një standard që mbrojnë popullatën nga sëmundjet që mund të përhapen nga ushqimi. Nëse një projekt shpallet fitues, atëherë këto fonde që mund të shkojnë edhe në miliona euro falen plotësisht, me kusht që të përmbushet projekti. Por pikërisht, dhënia falas se këtyre fondeve të majme e kanë kthyer skemën e IPARD-it në një skem mjaft të lakmuar nga biznesmen të fuqishëm apo njerëz të afërt me politikën, duke lënë jashtë fermerët e thjeshtë. Të gjitha këto fonde që jepen si skema mbështetje për bujqësinë, menaxhohen nga Agjencia për Zhvillim Bujqësor dhe Rural. Franz Kaloshi është një ndër fermerët më të mëdhenj në fshatin Ngrabian të Bashkisë Divjak. Ai zotëron 200 hektar tokë, një pjesë prej të cilave i ka me qira, duke bashkuar parcelat e 20 familjeve të ishte përndjekurve politik të zonës. Këtë vit, ai ka aplikuar tek skema mbështetëse e naftës, por fondet janë shumë të limituara. Aplikimi i tij është klasifikuar si i rregullt, por ende nuk i ka ardhur radha që të marrë naftën. Me shumë gjasa, për shkak të mungesës së fondeve, aplikimi i tij rrezikon të digjet. Unë nuk kam përfituar kurrë në jetën time asnjë litër karburant nga shteti. Unë jam një fermer që kam paktën minimalisht rreth 200 hektar që i punoj. Unë kam aplikuar si vjet në vitin 2022 për 62 hektar. I kam plotësuar letrat, kam marrë edhe kontratë qerajat, kam marrë edhe bimet dhe parabimet që kam mbjell, i kam regjistruar me agronomin e komunës Grabian. Gjithçka është në rregull, aplikimi është konfirmuar me sukses dhe ka rreth 3 muaj që është kryer aplikimi në këtë moment që unë flas me ju dhe unë nuk kam përfituar asnjë litër naftë. Ndoshta unë mund ta përfitoj, por kam shumë frikë se do jetë shumë vonë. Do jetë shumë vonë sepse në fund vitit buxheti mbyllet dhe në rast se mbyllet buxheti, ky aplikim vjetor digjet dhe unë nuk e përfitoj. Skema kombëtare mbështetjes me naftë të fermerëve konsiderohet diskriminuese. Ajo lë jashtë saj 50% të aplikuesve, ose rreth 3000 fermerë. Jemi në kushtet që 6.000 fermerë mund t'i plotësonin kriteret, por për mungesë fondi do përfitonin vetëm 50%. Për ne, kjo është diskriminim, sepse jemi të dy fermerë dhe ai që është brenda sipër Viskuqit dhe ai që është poshtë janë qytetarë shqiptarë, kanë aplikuar brenda afatit aplikimit, plotësojnë të njëjtat kritere, por i dyti nuk merr sepse mbaroi buxheti. Është e papranueshme që një nënpunës shteti, një qeveri apo një institucion shtetëror t'i thot një qytetari që ti ke ardhur brenda afatit, por ka ardhur tjetri para teje. Skemat ekzistuese që po aplikohen sot janë diskriminuese. Shoqata e fermerëve çoi në parlament një projekt ligj që synonte parandalimin e diskriminimit të fermerëve nga skema e mbështetjes së AZBR. Në këtë kuptim nuk konsiderohet diskriminim. Si zgjidhje, u propozua skema e Maqedonisë së Veriut, e cila parashikon fond limit, duke bërë disa përllogaritje paraprake. Pra, llogariten sa fermerë janë të mundshëm për të përfituar, shumëzohet me përfitimin dhe del fondi që vihet në dispozicion. Në rast se fondi është i pamjaftueshëm, lihet një skem tjetër pa u realizuar dhe kalohet këtu me qëllim shmangjen e diskriminimit. Në Maqedoninë e Veriut, skema ka qenë e suksesshme, pasi aplikimet janë më të vogla se buxheti i vënë në dispozicion. Pra, ka para për të gjithë. Të rëzuan me pretendimin që janë duke bërë strategjinë për bujqësinë për vitin 2021-2027, do ndryshojnë dhe ligjin për bujqësinë që është miratuar që në 2007 dhe s'është menduar asnjëherë, dhe pastaj do marrin konsiderat dhe propozimet tona. Ndërkohë, ne kemi edhe skemën e naftës, që sot ka shkuar deri në 50% të aplikimeve, pastaj gjithë fermerët e tjerë do ju thotë që mbaroi fondi dhe kush aplikuan të parët përfituan, tjerët nuk përfitojnë. Me 200 hektar tokë dhe me rreth 80 krerë lop, Franci këtë vit nuk ka marrë asnjë qindark mbështetje. Ndryshe do t'ishte, nëse këtë ferm do ta kishte në Kosovë. Ai do të kishte përfituar rreth 100.000 euro mbështetje. Nëse do isha në Kosovë, unë për shembull mbjell çdo vit 100 hektar gur. Në Kosovë jepet 100 euro për hektar ose 150 euro për korrin. Momenti korrjes 15.000 euro të vjetra unë do t'i përfitoja vetëm nga korrja. Pastaj jepet dhe diku te 300 ose 400 euro për mbjelljen e hektarit gurit. Edhe ato do ishin diku te 40.000 euro. Plus unë do të përfitoja për numrin e krerëve, që unë kam rreth 80 krerë lop dhe mushtira të vogla. Unë një vit ose 2 vjet kam përfituar nga
10.000 lekë të reja, 100.000 lekë të vjetra, dhe pastaj nuk i kam përfituar më. I kam bërë aplikimet çdo vit, ato janë fakt, janë të gjitha të dokumentuara në AZBR, në Tiranë, dhe nuk e kam përfituar. Fermeri Kaloshi ka aplikuar edhe në skemën e IPARD, por aty nuk ka mundur të kualifikohet. Ai konsideron një labirint zyrat e institucioneve shtetërore, që në vend të ndihmojnë fermerin, bëhen pengesë. Unë kam aplikuar të skemat e IPARD-it dhe kam pasur problem me titujt e pronësisë, sepse këtu është shumë e vështirë të përfitosh titull pronësie, ose legalizim mbi stallat, ose leje ndërtimi për kapanonet, për gjërat. Të marrësh një leje ndërtimi në Bashkinë e Divjagës për kapanonet ose për stallat është shumë e vështirë. Ose të shkosh të legalizosh objektin që ti ke ndërtuar në drejtorinë e ASHK-s Lushnje, është shumë e vështirë. Është pothuajse një labirint shumë i madh. Ne nuk kemi mundësi brevim mas administratës për të bërë letra, ne duhet punojmë tokën. Franci shërben prej më shumë se një dekade tokës dhe zhvillimit bujqësor. Në analizën që bën, ai ndalet për të treguar se si orientohen paratë që injektohen, edhe pse bujqësia po të kurret. Pjesërisht skemën e IPARD-it e kanë përfituar agroturizmet. Është, si të them, një nga tekat e kryeministrit të vendit që pëlqen agroturizmet. Nuk jam kundra kësaj gjëje, agroturizmi është një zhvillim për gjithë vendin, por jo vetëm agroturizmi duhet mbështetet me fermat konkrete. Fermat që prodhojnë ushqim, që prodhojnë grur, që prodhojnë misër, që prodhojnë mish, prodhojnë qumësh, duhet të mbështeten sepse është shumë e vështirë. Nëse i referohemi investigimeve të vetë institucioneve shtetërore, duket se Ministria e Bujqësisë dhe AZBR japin fondet kuturu kur vjen fjala për agroturizëm. Referuar një raporti të kontrollit të lartë të shtetit në vitin 2021, asnjëri prej këtyre institucioneve nuk ka kryer monitorim mbi fatin e investimeve në agroturizëm që janë dhënë si donacion. Si pasojë, nuk është e mundur të matet impakti që këto investime kanë sjellë në zhvillimin e ekonomisë rurale. Monitorimi këtu është zero. Në 12 drejtoritë e bujqësive në Qarqe ka punojës që punojnë, ka njerëz agronom, ka nënpunës, ka ekonomistë që merren me këtë punë. Por askush nuk del në teren. Në teren është zero, tereni është zero, nuk ka as matje, nuk ka as për llogaritje, nuk ka as një lloj, jo asgjë, është zero, është zero. Paradoksalisht, këto dy institucione që miratojnë dhënien e fondeve nuk kanë as të dhëna për numrin e të punësuarve në këtë sektor, numrin e turistëve që frekuentojnë agroturizmin, apo çdo statistik që do të ndihmonte në hartimin e politikave më konkrete. Statistika të tilla nuk gjenden as te Instat. Vasjar Shtërmadhi zotron një ndër impjantet më të mëdha në vend për prodhimin e rasatit të peshkut. I vendosur në mollas të Elbasanit, dikur prodhonte deri në 5 milion rasate në vit. Aktualisht, ky prodhim nuk i kalon 1 milion rasate. Pas 30 vitesh përpjekjesh dhe sakrificash, duket se ai është dorëzuar. Besoj ky do jetë viti i fundit që ne prodhojmë rasate. Nuk kemi për të prodhuar më për shkak sepse edhe kërkesa është shumë e ulët. Kostot janë jashtëzakonisht larta. Pavarësisht se janë ndër të vetmet impjantet të këtij lloji në vend, ata nuk kanë marrë kurrë mbështetje. Kjo pasi as Ministria e Bujqësisë, as IPARD nuk aplikojnë skema lehtësuese për këtë lloj veprimtarie. Sektori i ujrave të brendshme nuk është pjesë fare e skemave kombëtare, po themi, apo të IPARD-it. Peshkimi në Shqipëri subvencionohet vetëm peshkimi detar, kryesisht vetëm për blerjen e peshkarexhave, anijeve. Nëse kjo qendër mbyllet, do të ketë pasoja në të gjithë zinxhirin. Mbyllja jonë si qendër ka pasoja negative në të gjithë zinxhirin me furnizimet me rasate, sepse qendra më e afërt për blerje rasate nga subjektet është Hungaria. Vetmja qendër që është aktualisht që është pjesë e Universitetit Bujqësor, po ajo është për praktikat e studentëve që është qendra e Tapizës, se edhe kjo qendër nuk shërben vetëm edhe si subjekt, por është edhe si qendër kërkimore shkencore, ku një pjesë goxha e madhe e studentëve të Universitetit Bujqësor, të cilët kanë mbaruar fakultetin e akvakulturës, temat e diplomave i kanë bërë këtu, master kanë bërë këtu, doktoraturat kanë bërë studime këtu. Për të lehtësuar fermerët në aplikimet për skemat kombëtare apo IPARD,
Në vitin 2018, u krijuan 4 agjenci rajonale të ekstensionit me seli në Tiranë, Shkodër, Lushnjë dhe Korçë. Në organigram janë të punësuar rreth 170 asistent teknik, që kanë për detyrë të orientojnë fermerët për plotësimin e dokumentacionit për të aplikuar në këto skema. Fermerët denoncojnë se këta ekspert janë kthyer në një ushtri që kërkojnë rishfet e këmbim të lehtësive për të qenë pjesë e skemave. Janë disa ekspert, unë do t'i quaj ata ashtë të quajtur ekspert, se s'kan lidhje me bujqësinë. Janë njerëz që kërkojnë vetëm rishfet, janë zyra private në Tiranë që kërkojnë të intimidojnë njerëzit ose mendojnë se mund ja mbarojnë punën, por është e pasakt. Domethënë ata asgjë nuk bëjnë, thjesht kërkojnë me të marrë kohën, kërkojnë një mal me letra kur i thonë dhe në fund asgjë. Me qindra projekte fituese shpallen çdo vit, por struktura e monitorimit në AZBR përbëhet vetëm nga një përgjegjës sektori dhe 4 inspektor. Pra, një grup krejtësisht i pamjaftueshëm për të monitoruar ecurinë e fondeve. AZBR nuk ka as plan monitorimi periodik. Si pasojë, nuk mund të realizohet një analizë për ecurinë e projekteve të investimeve mbi bazën e plan bizneseve që përfituesit kanë paraqitur. KLSH ka zbuluar një shembull qesharak se si shpërdoren fondet. Bëhet fjalë për Our Owen Expedition në Nivic, që nëpërmjet një kontrate të lidhur me AZBR-n në 2018 ka përfituar 10 milion lekë të reja nga skema kombëtare. Por pavarësisht se ka marrë lekët, nga monitorimi në terren, ka rezultuar se godina ka përfunduar vetëm si karabina, por nuk është e pajisur me dyere dritare dhe as është mobiluar. Pra, si pasojë, nuk zhvillon aktivitet në kundërshtim me planin e biznesit të paraqitur. Kjo pasi në kontratë nuk janë përfshirë zërat për mobilim, dyer, dritare, që do të bënte të mundur finalizimin e investimit dhe fillimin e aktivitetit si agroturizëm. Si pasojë KLSH, vlerëson se 10 milion lekët e dhëna nga AZBR kanë shkuar dëm. Our Own Expedition është themeluar nga Auron Tare, i cili ka çuar në Nivic projektin për rigjallërimin e qendrës së saj, në kohën kur ishte kreu Agjencisë Kombëtare të Bregdetit. Rastet e abuzimit janë të shumta, por nga institucionet shtetërore janë me pikatore shpërdorimet e konstatuara. Fermerët thuajse nuk denoncojnë pasi tremen akmarrjes. Gjithsesi, ata i shprehin abuzimet duke treguar diskriminimin që pësojnë. Po patjetër që ndihemi të braktisur, ne jemi sigur. Unë nuk e di shpeshherë pyes vetëm ndonjëherë ku jemi këtu, ku jetojmë, ose çfarë bëjmë, ose ku është përfundimi, ku është stacioni, ku duam të arrijmë. Këtë dua të di unë. Jemi nisur në një pikë nisje, po se ku do mbrim nuk e di. €170 milion dhe mbi 500 biznese të mbështetura në bujqësi dhe agroturizëm. Është ky bilanci i skemës IPARD 2 që ka nisur aplikimin që nga viti 2018 në vendin tonë. IPARD 3, që u prezantua pak muaj më parë, parashikon një mbështetje prej €146 milion për 9 masa financimit të reja, nga 3 që ishin më parë për periudhën 2021-2027. Skema e cila menaxhohet nga AZBR ofron mbështetje deri në 70% i investimit. Shuma e përfituar është grant, pra u falet fituesve dhe mbulohet 75% nga fondet e BE dhe 25% nga buxheti i shtetit. Vetë AZBR shërben si një fond garancie për fermerin, pranë bankave të nivelit të dytë, ku ata shkojnë për të përfituar kredin pasi shpallen fitues të fondeve të IPARD. Pikërisht, dhënia e kaq shumë parave falas ka bërë që skema IPARD të jetë e lakmuar nga të gjithë. Ndonse ka si qëllim që të ndihmoj fermerin shqiptar të rrijë standarde dhe të siguroj produkte cilësore, fermerët e thjesht nuk i afrohen dot skemës IPARD. Ajo ngjan më shumë një skem për luanët e biznesit. Fiqiri Sinani, nga fshati Tërbufi Lushnjës, është pallur fituesi një kontrate me vlerë €350.000 nga fondet e IPARD për ndërtimin e një sere që do të kushtonte €450.000. Por pikërisht, kjo kontratë e ka rënuar atë. Pasi kishte punuar për disa vite jashtë, Sinani aplikoi në 2018 për fondet e IPARD me shpresën se këtu në tokat e tij do të mund të ngrinte një serë moderne. Por asnjë prej 4 bankave të nivelit të dytë, me të cilat ka marrëdhënie AZBR, nuk ja lëvruan kredin me pretendimin se ishte Covid dhe ai nuk kishte para më njan.
asnjëherë në këta bank nuk më kreti, për 6 muaj. Ishte çdo gjë e mbyllur. Edhe më kërkoni shumë, jo do të kesh 200.000 euro, jo do të kesh 300.000 euro. Unë po të kisha 200-300.000 euro, s'kisha nevojë të bëja as shkoja ka ZBR-ja, as shkoja ke bankat. Jo unë, pasi fermer nuk ka aq lek. Fermer, që i themi ne fermer, po fermer në Tirana ka shumë. Në Tirana të zonjas Frida. Në këtë situatë, ai ka kërkuar shtyrje kontrate për 6 muaj, në mënyrë që të arrinte të plotësonte gjithçka i kërkoi. Por, Fiqeria u akuzon se sorollatjet e tij ishin një skem që aplikohet gjerësisht për të dekurajuar fermerët e vërtet. Sipas tij, qëllimi final i krerëve të Ministrisë dhe AZBR-s ishte dhënia e parave për lidhjet e afërta. Diku kontratat që kanë dalë nga AZBR-ja, kanë dalë kontrata korruptive, që një të lym ka shku edhe 30.000 euro, edhe 50.000 euro. Ta quhen kontratat e fryra që i donte edhe banka. Kontrata ime ishte kontratë reale. Jam i bindur që kjo skem nuk është për ne fermer. Kjo skem është një skem vetëm për luanesën e AZBR-s. As me shtyrjen e kontratës, ai nuk ka mundur të përfitojë kredin, duke i djegur përfundimisht fondin prej 350.000 euro që përfitoi nga IPARD. Shkak u bë një episod shëndetësor i të birit dhe ai e vënoi me 7 ditë kërkesën për shtyrje të kontratës. Njerë e shtyva 6 muaj me ndihmën nga kryeministria. E qova dosje dhe në kryeministriune. Ati më thanë, i këta, bëj një shtyje kontrate se ne do mundohemi që ti mund të marrësh një kredi. Vajta për ke zonja Frida nuk ma shtyu për arsye se ke një vit që ti tha nuk e bëra se gjë. Po thash unë një vit kam që ka qenë pandemi, nuk bëj do të gjë po që pandemi, nuk njep njëri. Jo, tha ty nuk shtyhet më kontrata për arsye se ka tjerë në radhë. Për të plotësuar dosjen e IPARD, duhet një listë e gjatë prej 45-50 dokumentesh. Vetë programi, një 12% të shpenzimeve si kosto plotësuese, ku përfshihen edhe kostot e konsulencës, pasi është e pamundur që një njeri vetëm ta plotësojë të gjithë dosjen. Ekspertët thonë se pavarësisht se prej bankave ka një fond garancie që shërben për të rritur pëlqyeshmërinë e tyre për mbështetjen e sektorit të bujqësisë. Ngelet në dëshirën e bankave nëse do të mbështesin apo jo. Pra si rasti konkret që treguam, që pavarësisht fermeri kishte fituar projektin nga IPARD, ata e pengoi banka. Ndryshe nga premtimi i institucioneve, kontrata e IPARD nuk të bën automatikisht përfitues të kredisë dhe shteti duket se nuk garanton mbështetjen. Ne kemi shumë raste ku bankat nuk kanë bërë kreditimin dhe aplikantë caktuar pavarësisht se kanë marrë kontratën me AZBR-n e kanë pasur të pamundur për të vijuar investimin dhe janë tërhequr nga investimi. Veçanërisht ato raste të cilat kanë qenë kompani startup, bankat e kanë pasur shumë të vështirë dhe shumë herë të pamundur për të vijuar me mbështetjen kredituese që do të vazhdonin investimin. Pra nuk ka pasur një dashamirësi ka bankat e nivelit të dytë për të mbështetur sektorin e bujqësisë. I rënuar financiarisht dhe i zhgënjur, fermeri Fiqeri Sinani thot se nuk do të heqë dorë nga betejë për të drejtën e tij. Sot ankimimet e tij përbën një kazus që po ndiqet nga zyrtarët e Bashkimit Evropian. Ai është ankuar pranë zyrës së BE-s në Tiranë. Shifra e shmendurit kanë shpenzuar 80.000 euro, mos shoqë, 80.000 euro. Jo rishfete, vetëm e këta me projekte, unë e kam quajtur ke komisioni i Bashkimit Evropian. Po pata zgjidhje timi, nuk pata, nuk e di, do mendohem shumë, do largohem as dalë se unë dokumenta ndekam që nga shteti, po më dhip se toka ime, toka e nënës time, babës tim. Ore, duhet ndërtojmë te bujqësinë tonë këtu me, nuk ndërtohet bujqësia kështu, nuk e di. Mes problematikave të thella, shqetësim konstant, mbetet bllokimi kanaleve kulluese. Çdo vit, zhvillohen tendera nga bashkitë Lushnjë dhe Divjak për kanalet vadice, por fermerët ankohen se problemet mbeten aty dhe ata shfrytëzojnë puset. Nuk ka ujë për vaditi. 30 vjet, unë kam 2 puse, ja 1 pusë ashtu. Por nëse fermerët e thjesht nuk përfitojnë nga skema IPARD, kush janë bizneset që përfitojnë dhe ku shkojnë parat? IPARD-i normalisht është një program që nuk është program social, që do thot ato që duhet të përfitojnë fonde nga programi IPARD janë të detyruar të përmbushin një sër kriterësh dhe të plotësojnë një sër standardesh. Aktualisht në vendin ton janë shpallur fitues të rreth 500 biznese në tërthirje të IPARD 2. Referuar kontratës, përfituesit janë nën monitorim për një periudhë 7 vjeçare për ecurinë e projektit.
Nëse ata dalin jashtë planit të biznesit, atëherë janë të detyruar të kthejnë fondet. Por cilët janë bizneset dhe njerëzit e politikës që kanë përfituar nga fondet e IPARD? Eriona Kokoneshi, bashkëshortja e kryetarit të bashkisë Divjak, Fredi Kokoneshi, është një ndër fitueset e skemës së IPARD. Ajo ka përfituar një mbështetje totale prej 45.000 eurosh investim për blerje pajisje dhe makineri linje prodhimi vere. Këto janë vreshtat e kryetarit të bashkisë së Divjakës, ku do të investohen paratë e fituara. Nëse bëjmë për llogaritjet, i takon që nga totali prej 45.000 euro mbështetje, 11.000 euro janë nga buxheti i shtetit shqiptar. Pra, një familjare e kryebashkiakut në rastin konkret përfiton nga fondet publike. Këtu mund të jemi para një rasti që kërkon interpretim ligjor, lidhur me konfliktin e interesit. Por, nuk mbaron me kaq. Ndryshe nga fermerët e Divjakës, që nuk kanë mundur t'i afrojnë skemës së IPARD, nga thirrja e dytë e kësaj skeme, ka përfituar edhe nipi kreu të bashkisë së Divjakës, Andi Kokoneshi. Ai është mbështetur me 32.000 euro në aktivitetin për përpunimin e qumshtit. Dashamir Peza, ish deputet dhe një ndër emrat më të njohur të Partisë Socialiste, ka përfituar një shumë të majme prej 222.000 euro për diversifikimin e fermës së njohur në Pezë, e quajtur Il Paese. Investimi do të përdoret për zhvillimin e turizmit rural, restaurimin e godinës ekzistuese dhe ndërtimin e një guest house. Edhe në këtë rast, ish deputeti ka përfituar rreth 60.000 euro nga buxheti i shtetit, që do t'i falen në fund të investimit. Agventur Farm, në pronësi të Leonida Çobo, ish CEO i Bankers Petroleum, ka arritur të përfitojë nga fondet e IPARD të 214.000 euro për investim në një fermë moderne. Megjithse një biznes i ri, i krijuar vetëm në vitin 2019, pjesa e financimit të shtetit është rreth 54.000 euro. Bankers ka filluar javën e shkoj. Ai akuzohet nga Bankers se nëpërmjet një skeme mashtrimi i ka shkaktuar 100 milion euro dëm. Referuar regjistrit tregtar, Çobo rezulton pronar me 100% i 3 kompanive, Agventur SHPK, Kozara Farm, si dhe Albanian Fuel Station, një kompani e krijuar në vitin 2020 që operon në import-eksportin e karburanteve. Çuditërisht, kjo kompani është pezulluar një vit më vonë pasi ka dalë me bilance negative. Alban Berisha, administratori Ferma 100, i njohur më së shumti si kunati ish ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, ka përfituar rreth 48.000 euro mbështetje për konstruksionin e një stalle në Vaqar. Në të njëjtën thirrje edhe Elda Alia, kontaktet e së cilës rezultojnë të jenë të shënuara si të dhëna zyrtare të Fermës 100, është pallur fituese e plot 121.000 euro. Me këto para, ajo pretendon se do të krijojë një pemtari me bajame dhe lajthi, do të blejë traktor dhe agregate bujqësore, si dhe do të ndërtojë dhoma të reja. Edhe në këtë rast, adresa është e njëjtë me atë të Fermës 100 në Vaqar. Pra, të ngrihen dyshimet se pavarësisht emrave të ndryshëm, përfituesi mund të jetë i njëjti person. Pra, kunati ish ministrit Sajmir Tahiri. Duke qëndruar tek lidhjet e politikës, që mund të kenë favorizuar në përfitimin e parave falas nga skema IPARD, Myzoklin, një kompani e krijuar më 5 qershor 2020, ka përfituar plot 300.000 euro. Vetëm në një fjali në fund të objektit të kësaj kompanie e ka të shënuar se do të merren edhe me mbashtrim. Pikërisht, për këtë gjë ka përfituar fondin bujar të IPARD. Kompania rezulton të jetë 70% në pronësi të Klajdi Myzaferaj, i cili rezulton të jetë antar dhe aktivist i Partisë Socialiste të Vlorës. Anila Isufaj, bashkëshortja e Marius Isufaj, ish drejtori i qendrës së furnizimit dhe shërbimeve elektrike pranë Alpetrol, rezulton mes përfituesve nga fondet AZBR. Financimi ka vlerën 255.000 euro për ndërtimin e një sere në sheq të Fierit. Marius Isufaj, njihet si kushëriri i afërt i Arben Isufajt, bën çime së Fierit. Veç kushëririt të afërt, në listën e përfituesve të IPARD, rezulton të jetë edhe vetë Arben Isufaj. Ai ka siguruar 294.000 euro për ndërtimin e një sere në Dërmenas të Fierit. Erioni Agro, me kapital 100 lek, ka përfituar shumën stratosferike prej 906.000 eurosh që janë falur në këmbim të investimeve në sera. Shuma e investimit të dhënë nga shteti është rreth 220.000 euro. Kjo kompani është në pronësi të Julian Azizi,
por deri në vitin 2019, ajo zotëroi nga Erion Prifti. Libonike Nurellari, këshilltare e Këshillit Bashkiak të Poliçanit për PD-n, mban rekordin si aplikantja që është shpallur më shumë herë fituese. Ajo është shpallur fituese 2 herë në thirrjen e parë, ku ka përfituar 50.000 euro. Në thirrjen e dytë ka përfituar 72.000 euro dhe në thirrjen e tretë 265.000 euro për mbjellje vreshti dhe mekanik. Në total, këshilltarja ka siguruar rreth 400.000 euro. Leart Kohila, punonjës pranë Alpetrol Fier, ka përfituar 62.000 euro nga thirrja e tretë e IPARD. Ai është djali i Agron Kohilës, ish kryetari i Partisë Socialiste në Delvin dhe ish nën prefekt. Përfituesi i fondeve të AZBR është kushuria afërt me Gjergj Kohilën, ish oficer policie në Vlorë, i arrestuar në ndyshimet për bashkëpunim me grupin e Abilajve. Dolenc Shtepani ka përfituar 621.000 euro nga thirrja e tretë e IPARD. Ai rezulton të jetë njëkohësisht edhe administratori Megastor, ish Medikamenta, një kompani farmaceutike që ka deklaruar një xhiro prej 377 milion lek për gjatë vitit 2021. Pra, dikush që eksperiencën e ka në fushën medicinale, përfiton nga fondet e bujqësisë. Konkretisht, ai ka aplikuar në sektorin e frutaperimeve. Me këto para, ai premton të investojë në asetet fizike për përpunimin dhe tregtimin e produkteve bujqësore dhe të peshkimit. Pronari Medikamenta, ku rezulton administrator Dolenc Shtepani, është Ilir Sheu, një emër mjaft i përfolur për tenderat në shëndetësi. Ajo që ngre dyshime është fakti se 60% e aksioneve të kompanisë Medikamenta që ka përfituar nga fondet e AZBR i zotëron subjekti Farmacia Çelësia SRL. Kjo është një kompani që nuk dihet se kë ka pronar të vërtet. Kronos Construction, në pronësi të Vasil Jovani, një tjetër kompani e njohur për tenderat publik, ka përfituar 720.000 euro nga IPARD për investime në sektorin e frutaperimeve. Duke parë listën e përfituesve që u analizuan më sipër, pyetja që ngrihet është nëse përmbushi IPARD qëllimin për të cilin erdhi në Shqipëri. Ekspertët mendojnë se jo, dhe marrja e parave falas është kthyer në qëllim. Bizneset, njerëzit e biznesit, njerëzit e lidhur me qeverinë, në momentin që marrin sinjalin që ka disa fonde që jepen dhe pastaj bëjnë letrat që duhen për të marrë këto fonde. Dhe rreziku është që këto fonde mos shkojnë në destinacionin e duhur, sepse mas 5 vjetësh ndryshon destinacioni i atij investimi. Edhe në pjesën e tretë të këtij dokumentari, Inside Story do të kalojë në skaner listën e gjatë atyre që kanë përfituar falas fondet e Bashkimit Evropian, por edhe të buxhetit të shtetit, për shkak të lidhjeve me politikën apo biznesin. Skema e lakmuar e IPARD le jashtëmbështetjes plot 65.000 fermer me NIP të identifikimi. Ata përjashtohen, pasi për të përfituar është kusht pajisja me NIP tregtar, që do thotë se fermat e vogla e të mesme janë të përjashtuara që në nisje të këtij procesi. Po të shikoni statistikat e IPARD-it, një pjesë të mirë të fonde ka shkuar ke ndërmarrjet që janë të suksesshme. Po të shikoni mirë terrenin, ka me qindra mikro njësi, baxhot vogla që përpunojnë qumësh që mund mos i kenë këto standarde. I vetmi detyrim që kanë përfituesit e kësaj skeme është të përmbushin standardet. Por siç vërtetuam më sipër, të privilegjuar kanë qenë ata që rëndom konsiderohen si oligark në fusha të ndryshme biznesi. Duke qenë se nuk ka një analizë për ecurinë e projekteve, askush nuk e di se nëse ato vërtet i kanë merituar këto fonde, apo thjesht kanë gjetur lidhjet e duhura. Çuditërisht, në këtë skem fituesish, figurojnë dhe 10 kompani të reja pa eksperiencë që fitojnë qindra mira euro falas. Anax Group SHPK është një biznes i ri i krijuar në dhjetor 2020. Ndonë se ka një kapital prej vetëm 100 lek të reja, 9 muaj pas krijimit, kjo kompani e re ka mundur të përfitoj falas nga IPARD plot 290.000 euro për ndërtimin e një sere në Roskovec. Një tjetër përfitues nga skema IPARD është Argend Daci. Ai siguroi plot 233.000 euro për ngritjen e një thertoreje. Emri i tij është përfolur 3 vite më parë, kur banorët e Laknasit u hodhën në protesta duke kundërshtuar ndërtimin e thertores me pretendimin se shkatroi pylli i zonës.
Biznesmeni Daci është një emër i përfolur për tenderat e konsideruar me flamur të kuq. Një ndër tenderat më të përfolur është ai për blerjen e mishit dhe nën produkteve të tij për drejtorinë e përgjithshme të burgjeve me një vlerë prej 278 milion lekësh. Kësaj kompanie i është besuar furnizimi i burgjeve për 2 vite me mish, kur në inventarin e tij deklaronte në kohën e prokurimit se kishte vetëm 10 pula gjendje. Ky biznesmen rezulton se në 3 vitet e fundit ka përfituar plot 238 milion lek nga thesari, ose thon ndryshe, rreth 2 milion euro fonde publike. Kompania Bloom Fruits, krijuar në 2019, ka mundur të përfitojë 254.000 euro në sektorin e frutave. Kjo kompani zotrohet nga 2 emra të njohur të Partisë Demokratike të Korçës, Petri Tare, që ka drejtuar për një kohë të gjatë ujësjellësin e Korçës, dhe Landi Gusho, kreu i Këshillit të Qarkut Korç në vitin 2014. Subjekti BST-SHPK është pallur 2 herë fitues për fondet e IPARD, me një vlerë totale prej 516.000 euro për agroturizëm dhe ndërtimin e një ferme në Tiranë. Improvizohen gjitha, vetë njëri që s'ka lidhje se ka menduar kurrë të lloj biznesi, vetë bën një plan biznesi në ato studiet e specializuara që janë ish punojnë STAZHBR-s që i bëjnë shumë bukur letrat, edhe vetë blen dhe i toka, vetë nxjerr leje ndërtimit. Bazilika e Shënmillit, edhe kjo kompani e re regjistruar në fund të vitit 2019, ka mundur të përfitojë shumën marramense prej 909.000 euro për ndërtimin e një kantine vere në Arapaj të Durrësit. Kompanisë ju falën thuajse 1 milion euro, kishte kapital themeltar vetëm 100.000 lek. Kompania Gjedra SHPK është pallur 2 herë fituese në fondet e IPARD me afërsisht 290.000 euro. Qëllimi i skemave të mbështetjes është ju jap një dorë kompanive novatore që ka nevojë. Në rastin konkret, duket se komisioni është treguar mjaft bujar nëse kemi parasysh se kompania përfituese ishte mjaft e shëndosh ekonomikisht, duke raportuar se ka mbyllur vitin 2020 me plot 44 milion lek të reja fitim. Mes përfituesve nga skema, rezulton edhe kantina e njohur Çobo, një biznes i konsoliduar prej vitesh. Subjekti ka përfituar 40.000 euro nga thirrja e parë dhe 38.000 euro nga thirrja e dytë. Kompani Riviera 2008 SHPK është një kompani e njohur ndërtimi, e cila ka përfituar me 10 tendera publik dhe së fundi është angazhuar edhe në procesin e rindërtimit. Ky subjekt ka pikasur tashmë fonde bujare të AZHBR, nga ku ka përfituar 805.000 euro nga skema IPARD. Nga ndërtimi, kjo kompani ka kapërcyer te sektori fruta perimeve. Në listat fituese është dhe sallameria e njohur Erda SHPK. Kompania ka siguruar nga IPARD plot 378.000 euro për rritjen e kapaciteteve të saj. Një tjetër kompani e madhe, kjo e fundit me aktivitet në sektorin e frutave, ka përfituar një financim të majm me plot 924.000 euro. Fjala është për kompaninë Doni Fruits, e cila i siguroi parat për ndërtimin e ambienteve për grumbullimin e fruta perimeve dhe pajisje për seleksionimin dhe ruajtjen e tyre. Mes përfituesve të projekteve në vlera të mëdha është edhe kompania e njohur Fresh Chicken 2019, themeluar nga biznesmeni i njohur Sulo Driza. Pak muaj pas krijimit, kompania është pall fituese në aplikimin e AZHBR, duke përfituar plot 952.000 euro. Pra, kjo kompani siguroi falas afro 1 milion euro, edhe pse kishte një kapital prej vetëm 10.000 lekësh dhe nuk ishte krijuar ende eksperiencën e duhur. Kompania Lumentis në Tepelen ka mundur të përfitojë 758.000 euro për modernizimin e një thertoreje. Edhe kjo është një kompani e krijuar në janar 2019 dhe është pallur fituese në tetor 2019. Pra duket sikur shumë subjekte janë krijuar nga hiçi me një qëllim dhe plan të mirë menduar. Fifjen e fondeve të majme të AZHBR, pavarësisht mungesës së eksperiencës. Kompania e njohur e ndërtimit Zdravo, e cila rezulton fituese 10 kontratave publike, i ka kthyer syt edhe nga sektori fruta perimeve vitet e fundit. Subjekti u shpall përfituesi 981.000 eurove nga fondet e IPARD. Kompania Bioplant në pronësi të Jurgen Dashit përfitoi 250.000 euro për modernizimin e makinerive. Dashi ka qenë një ish drejtori i Lëvizjes Socialiste për Integrim në Ministrinë e Mjedisit. Por sot, duket se ai është shndruar në armik me partinë e tij, pasi është akuzuar publikisht edhe nga Monika Kryemadhi se ka përfituar fonde në mënyrë korruptive. Këto akuza ndaj Dashit nga partia e tij marrin më shumë kuptim nëse i referohemi faktit se ai rezulton të jetë administratori i kantinës së ish ministrit të Mjedisit Lefter Koka.
Pra, ai duket se sulmohet, pasi është një prej njerëzve më të afërt të kokës, dikur eksponent shumë i rëndësishëm i LSI dhe sot kundërshtar i vijës së parë. Tani do të ndalemi në një tjetër emër mjaft të njohur të biznesit. Fjala është për kompaninë e madhe të vezëve, AIBA, subjekt në pronësi të familjes Duka. Alba e vëllezërve Duka ka përfituar nga fondet e IPARD 142.000 euro për një impiant të ri. Edhe pse biznesi i konsoliduar prej dekadash, është parë e arsyeshme që të mbështetet ky subjekt me parafalas. Vjen SHPK, një ndër fermat më të mëdha në vend, është pallur 2 herë fitues në fondet e IPARD, me një total prej 579.000 euro. Cana i SHPK, një tjetër biznes i madh në zonën e Shkodrës, është pallur fituesi më shumë se 1.4 milion eurove për një fabrik për lëngje natyrale. Tona AL, një tjetër markë e njohur në përpunimin e mishit, ka përfituar 380.000 euro nga IPARD. Bie në sy në listat e IPARD edhe për zgjedhja familjare. Ledia Nushi dhe Erdes Nushi vëllezër kanë aplikuar veç e veç dhe kanë përfituar respektivisht 200.000 dhe 210.000 euro për ndërtim sere në Fier. Kompania Optimum 3, që zotrohet nga Redi Buzo dhe Gentian Ramollari, ka përfituar 285.000 euro për të investuar në sektorin e verës. Buzo rezulton të jetë menaxheri një ndërmarrje të madhe si Birra Korça, ndërsa Gentian Ramollari rezulton administratori Birra Korça. Clarida Semanjaku, antare e PS-s në Këshillin Bashkiak të Patosit, ka përfituar 258.000 euro për ndërtimin e një ferme. Semanjaku rezulton të ketë një sër kontratash publike, pasi furnizon edhe kopshtet me ushqim. Qëllimi i fondeve ka qenë që këto ndërmarrje të vogla të rritet standardi për të krijuar një garanci ushqimore dhe për të afruar standardet e Bashkimit Evropian. Këto fondet i çon të ato ndërmarrje që e kanë krijuar këtë standard, por rrisin kapacitetet. AZBR nuk ju përgjigj kërkesës për informacion mbi mënyrën e menaxhimit të skemës së bujqësisë. Top Channel ju drejtua që më datë 18 qershor 2022 dhe sot, 5 muaj më pas, nuk ka ende asnjë reagim. Pasi janë shpërndar mbi 100 milion euro për rritjen e standardeve të produkteve bujqësore blektorale, a kanë mundur këto ferma që kanë përfituar parat të garantojnë këto standarde? Këtë askush nuk di ta thotë, pasi nuk ka raporte konkrete të ecurisë së secilit projekt. Por të dhënat e siguruara nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit tregojnë se jemi shumë larg qëllimit, që është siguria ushqimore. Në një përgjigje zyrtare për Inside Story, AKU na vë në dispozicion një listë minimaliste të produkteve ushqimore që Shqipëria eksporton. Kjo pasi pavarësisht milionave të hedhura, Shqipëria vazhdon të jetë një zonë e pasigurt për sëmundjet zooteknike, sëmundjet me origjinë shtazore. Vetëm Organizata Botërore e Agroindustrisë dhe Ushqimit, FAO, ka dhënë përpara disa vitesh, kur vendi ynë u prek nga bruseloza, rreth 15 milion euro për të përballuar këtë sëmundje. Aktualisht, FAO ka në proces injektimi rreth 2 milion euro në projekte të ndryshme në fushën e bujqësisë. Kam dyshime të arsyeshme që një subjekt ka aplikuar të fondet i IPARD, jo nisur nga qëllimi që ai ishte në këtë sektor dhe nuk ishte fonde për të marrë teknologji përparuar që garanton një produkt me standard evropian, por në fillimisht e shpar si dikuje u i jepen ca fonde e falas. Në rast se unë do bëj një investim, gjysmën e fondeve më jep Ministria e Bujqësisë, ekziston ky fond i IPARD. Dhe pastaj qëllimi është për të marrë një financim, një grant pakthyeshëm. Qeveria e konsideron sukses të madh faktin se ka absorbuar 100% këto fonde. Por duket se merita është atyre zyrave që bëjnë mirë letrat, që nisen nga fondi dhe jo nga qëllimi. Ndërkohë që terreni dëshmon të kundërtën, që janë gjendur njerëzit e duhur për të shkuar tek këto fonde që jepen falas. Qeveria kur fliste për fondin IPARD mos citonte vetëm masën e fondit dhe sa është absorbuar, por duhet kishte një analizë me fakte dhe prova sa është efektiviteti i këtyre fondeve. Deri sot nuk kam parë një analizë të efektivitetit të këtyre fondeve, por mund gjesh raste që janë marrë fondet, është bërë kapanoni, pritet kalojë 5 vjeçarin kontratë me AZBR-n që mos ndryshim destinacioni dhe mas 5 vjetësh do e kesh me tjetër destinacionat investim. Sektori i përpunimit të qumshtit është njëri ndër më të rrezikuarit. Ata ngren alarmin se aktualisht në Shqipëri është më i shtrenjtë se në të gjithë rajonin, pasi jo vetëm nuk subvencionohet, por ka edhe kosto më të larta.
Si pasoj shumë shpejt, mund të gjendemi në situatën kur nëpër dyqane mund të mungojnë produktet shqiptare. Kjo tërësi subvencionesh jep atyre një avantazh shumë të madh. Dhe njëkohësisht duke pasur çmimin më të lirë të naftës, çmimin më të lirë të gazit, çmimin më të lirë të energjisë elektrike, ata janë totalisht shumë të konkurrueshëm dhe me një kosto shumë më të lirë se sa sektori jon i përpunimit në Shqipëri. Prandaj shumë shpejt produktet e tyre do të jenë shumë herë më të lira se sa produktet tona dhe do të mbushin supermarketet tona duke bërë që ne të dalim nga tregu. Vetëm një skemë mbështetje konsiderohet krejt e pamjaftueshme për ta bërë bujqësinë të konkurrueshme. Me skemën e vetme mbështetëse që ne kemi për këtë vit, ne jo vetëm që nuk jemi prioritet, por jemi një sektor që rrezikon seriozisht shtukjen. Nuk mundet blegtoria të lihet vetëm me një skemë. Pra për sa kohë që është skema për krerë. Fatbar Sallaku, rektori i Universitetit Bujqësor, në analizën që bën, e gjen zgjidhjen e krizës në bujqësi te Bashkimi i Fermave. Sipas tij, aktiviteti në këtë formë të copëzuar do t'i çojë drejt mbylljes aktivitetet. Një ndër zgjidhjet kryesore që mund të ndikojë në një hop cilësor për sa i përket fermerëve individual është kooperimi. Unë nuk shikoj alternativë të dytë që fermeri individual me parcela 1.2 hektar të parcelizuar në 4 deri në 6 pjesë të jenë të konkurrueshëm jo me fermerin evropian, por nuk do jenë të konkurrueshëm as me fermerin Maqedonas apo në Kosovë. Profesori Sallaku e gjen bashkimin e fermave si një mundësi force për çmime të ndershme ndaj tyre. Sipas Sallakut, duke u bashkuar, ata do të mund të ushtrojnë presion mbi grumbulluesit, të cilët abuzojnë me çmimet. Në asnjë vend evropian nuk ndodh që ato që prodhojnë edhe shesin apo negociojnë me tregtarët. Fermerët duhet të prodhojnë, kanë detyrën të prodhojnë, të bashkuar, dhe kjo do të ndikojë totalisht në uljen e kostos prodhimit, në rritjen e efektivitetit, në rritjen e konkurrueshmërisë, në negociatat që bëjnë me kompaninë tregtare, e cila negocion çmimin dhe do jetë kompania tregtare, pra bizneset që merren për të shitur dhe grumbulluar, që negocion pastaj me tregtarët e tjerë në Tiranë apo në jashtë vendit. Vetëm kur të arrihet kjo lloj trekëndshi, vetëm atëherë mund të pretendojmë që fermerët mund të jenë të suksesshëm. Vetë fermerët kanë propozuar disa zgjidhje, siç është ulja e TVSH-s deri në 6% në shitje për produktet e qumshit, dhe skemë mbështetje pa limit për numër krerësh, siç e kanë vendet e rajonit. Por kërkesat e tyre të kaershme duket se bien në vesh të shurdhët. Këtë e dëshmon edhe një analizë e publikuar gjatë muajit qershor nga Organizata Botërore e Bujqësisë dhe Ushqimit mbi politikat e zhvillimit bujqësor. Kjo organizat adreson kritikat forta ndaj Shqipërisë për keq menaxhim të fondeve, pasi pjesa më e madhe e tyre nuk shkojnë atje ku duhet, tek fermeri. Sipas këtij raporti, Shqipëria duhet të rrisë urgjentisht financimet e drejtpërdrejta për bujqësinë. Në një analizë krahasuese me vendet e rajonit, nga 45 euro që ka në dispozicion fermeri shqiptar, merr vetëm 3 euro si mbështetje direkte për hektar, ndërsa 42 euro shkojnë për institucionet dhe entet që merren me monitorimin e bujqësisë. Kjo shifër konsiderohet të jetë shumë më e vogël se fqinj një tan, kaq minimaliste në buxhet. Në vitin 2018, vendet e Ballkanit Perëndimor dhanë mbështetje direkte tek fermerët 53 euro për hektar, përkundër 3 euro për hektar që dha Shqipëria, ose thënë ndryshe, 18 herë më pak. Më konkretisht, një fermer në Bosnjë merr 60 euro si mbështetje direkte, ndërsa vetëm 6 euro kalojnë për administrim. Kosova ka një super buxhet për bujqësinë dhe jep 69 euro për hektar si mbështetje të drejt për fermerin, dhe 54 euro të tjera shkojnë për administrim. Në BE, nga 446 euro për hektar për zhvillimin rural që u dhanë mesatarisht në 2018, 274 euro shkuan për mbështetje direkte tek fermerët. Sipas organizatës FAO, me këtë nivel financimesh, Shqipëria nuk ofron asistencë mjaftueshme për fermerët shqiptar që të bëhen të konkurrueshëm me fqinjët e tyre. Ndërsa për t'u përgjigjur kërkesave të paraantarësimit në BE, Shqipëria duhet të pesëfishoj fondet për bujqësinë, duke i çuar subvencionet deri në 200 milion euro nga 40 milion që janë aktualisht. Por siç zbardhëm në këtë dokumentar, problem nuk janë vetëm mungesa e financimit. Një problem edhe më i madh që po çon drejt degradimit total bujqësinë është orientimi i gabuar i parave. Në këtë investigim, ne zbuluam se si fondet 10 milion euro shkojnë tek oligarkët dhe njerëzit e lidhur me politikën.
Fermerët e vërtet lihen në mëshirë të fatit.